Do më pëlqente sikur shtëpinë time me qera ta kisha te kjo vila këtu në lagje një. Hej, jeni në kërkim të një apartamenti me qira? Hajde të tregoj një mundësi të shkëlqyer. Mirë se erdhe brenda këtyre ambienteve të organizimit 2 plus 1. Ashtu si dhe mund t'i shohim, këto ambiente janë totalisht të reja, të sapo ndërtuara, të pabanuara më parë. Është ky sallon kuzhinë madhështor, i cili është i mbushur plot me dritë, pasi kjo hyrje ndodhet në pjesën lindore të kësaj banese. Dhe jo vetëm, përveç faktit që kjo është e kompletuar, e arreduar, e mobiluar, gjithashtu bashkëshoqërohet dhe me mundësinë për të dalë në këtë ballkon fantastik, në këtë ballkon gjigant të cilin do të mund ta shfrytëzoni sipas dëshirës tuaj. Por jo vetëm. Ngrohja dhe ftohja e këtyre ambienteve do të bëhen nëpërmjet kondicionerit tokësor inverter, i cili do të jetë në funksionin tuaj në çdo moment që do të vendosni të jetoni këtu. Por le të shohim, të dashur miq, dhe ambientet e tjera bashkëshoqëruese të kësaj hyrje. Është ky korridor i bollshëm, i cili na çon dhe drejt ambienteve të tjera, si kjo dhomë gjumi dhe kjo ndodhur në pjesën lindore, e arreduar, e mobiluar, e kompletuar, e bashkëshoqëruar dhe me një ballkon të vogël, i cili nuk do bëjë vetëm aksesin e dritës si proces, por dhe do t'ju shoqërojë në momentet tuaja të relaksit. Gjithashtu, këto ambiente janë të gjitha të shtruara me parket. Si motra e kësaj dhome është dhe dhoma tjetër e gjumit, e cila ndodhet totalisht në pjesën lindore. Dhe kjo, e mobiluar, e arreduar me të gjitha asetet e nevojshme, por e veçanta e saj është se ka dhe kjo një ballkon super gjigant, i cili do t'ju mundësojë të keni akses dhe shfrytëzim të tij për çfarëdo lloj dëshire dhe nevoje gjatë jetesës në këtë banesë. Dhe të dashur miq, nuk janë vetëm këto ambientet të cilat do t'ju bashkëshoqërojnë gjatë jetës në këtë banesë. Do të jetë dhe ajo e fundit, por jo për nga rëndësia. Tualeti, ashtu si shkencërisht thuhet, çereku i jetës kalon në të, në një tualet si ky, i kompletuar i gjithi me ngjyrat e kohës dhe me të gjitha asetet e nevojshme për përdorim. Cili është çmimi i kësaj? Çmimi i këtij apartamenti 2 plus 1 me qera do të jetë ai i vetëm 350 eurove, një çmim fantastik, i cili nuk duhet lënë mbas dore. Bëjeni tuajën sot këtë mundësi në lagjen numër 1 të qytetit të Korçës. Nëpërmjet studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj. Për një vizitë në këtë pronë, na telefononi në numrat tanë të telefonit 069 39 88 918 ose në numrin tjetër 069 78 96 222. Dhe mos harroni, pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne. EK Real Estate, emri që duhet t'i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt. Ju mirëpresim.